Sapo qikoni këtë video, ajo gjë që duhet bëni është kjo. Merr një veshje kombëtare, kuçezi ose veshje qeleshe ose pranë një flamuri dhe kudo që t'jeni në botë, në qendra të qyteteve dilni, mbani logon e Top Channel, kështu logon mund ta gjeni tek website-i Topit, bëni një video 10 deri në 15 sekonda dhe kjo video do jetë pjesë e urimit të Top Medias në fund vit. Mos harroni të thoni gëzuar festat Shqipërinë në fund videos. Sapo qikoni këtë video, ajo gjë që duhet bëni është kjo. Merr një veshje kombëtare, kuçezi ose veshje qeleshe ose pranë një flamuri dhe kudo që t'jeni në botë, në qendra të qyteteve dilni, mbani logon e Top Channel, kështu logon mund ta gjeni tek website-i Topit, bëni një video 10 deri në 15 sekonda dhe kjo video do jetë pjesë e urimit të Top Medias në fund vit. Mos harroni të thoni gëzuar festat Shqipërinë në fund videos. Sapo qikoni këtë video, ajo gjë që duhet bëni është kjo. Merr një veshje kombëtare, kuçezi ose veshje qeleshe ose pranë një flamuri dhe kudo që t'jeni në botë, në qendra të qyteteve dilni, mbani logon e Top Channel, kështu logon mund ta gjeni tek website-i Topit, bëni një video 10 deri në 15 sekonda dhe kjo video do jetë pjesë e urimit të Top Medias në fund vit. Mos harroni të thoni gëzuar festat Shqipërinë në fund videos.